Vion të rëndohet bilanci jetëve të humbura nga SARS-CoV-2, ku gjatë orëve të fundit katër qytetare kanë humbur betejën me sëmundjen. Fatkeqësisht e kanë humbur betejën me COVID-19 një 65 vjeçar nga Vlora dhe 3 qytetar nga Tirana, një 59 vjeçar, një 75 vjeçar, një 76 vjeçar me sëmundje bashkëshoqëruese. Ndërsa 820 teste në dy strukturat laboratorike konfirmuan 127 raste me vatra të reja infeksioni. 75 raste në Tiranë, 8 në Korçë, nga 5 raste në Fier Gramsh, nga 4 raste në Lushnjë Berat, nga 3 raste në Shkodër, Kavaj, Mirdit, nga 2 raste në Kruj, Elbasan, Gjirokastër, Kuqov, nga 1 rast në Durrës, Devoll, Has, Vlor, Puk, Librazhë, Dibër, Roskovec, Patos. 190 pacientë janë të shtruar në spitalet COVID, mes tyre 5 janë në intubim. Aktualisht në spitalin infektiv dhe spitalin Shevçen Ndroqi po trajtohen 190 pacient. 16 janë në terapi intensive, nga të cilët vetëm 5 prej tyre janë të intubuar. Respektimi i protokollit të sigurisë dhe distancimi social është apeli përsëritur i autoriteteve për të shmangur rrezikun potencial nga infektimi.